Një aksident i rënd i ka marrë jetën aktorit shqiptar Panajot Naçi në moshën 31 vjeçare në Greqi. Lajmi është bërë publik nga muzikanti Gazmend Mullahi, i cili është daja i të ndjerit. Aksidenti fatal i ndodhur në orët e para të mëngjesit të kësaj të diele ka zënë lajmet kryesore në mediat e Athinës. Iriu ka qenë duke lëvizur me një motor kur është përplasur me një makinë të grumbullimit të mbetjeve në kryqëzimin e rrugëve Deliorgji dhe Kerameiku. Ironia tragjike është se Naçi para aksidentit fatal automobilistik ka kaluar momente të bukura me kolegët, teksa ka qenë në një fest për ditëlindjen e kolegës së tij, Aleksandra Tavulari, të cilën e kishte organizuar vetë, shkruajnë mediat e Athinës. Miqtë kanë shprehur ngushëllimin e tyre për ndarjen e mikut. Të gjithë kemi mbetur të shokuar dhe pa fjalë nga vdekja tragjike në një aksident automobilistik të aktorit të ri Panos Naçis, protagonistit në serialin e ri Sarës dhe në teatrin Ibi. Është e pamundur ta pranosh këtë lajm tragjik. Sa i ëmbël fëmijë, sa mirë punuam, s'mund të them lam të mirë, pano im, shkruan miku i tij i ngushtë Spiros Bibilas.